Raportuese për maqinërinë e veriut në Parlamentin Europian Ilhan Kyçik për mjen ka deklaruar se është i kënaqur nga mbështetja e gjerë ndaj raportit të tij për vendin në Parlamentin Europian dhe konsideron se janë arritur kompromiset e rëndësishme ndërmjet të gjitha palave. Raporti i rregullt parlamentar për përparimin e maqinërisë së veriut ishte votuar me 61 vota pro, 4 kundër dhe 2 të përmbajtur. Për eurodeputetin nga Bullgaria dhe autori dokumentit kjo paraqet sukses të rëndësishëm. Kemi shumicë të madhe sepse arritëm të mbledhim mbështetje të madhe, kaluan të gjitha kompromiset. Unë jam 7 vjet në Komisionin për punë të jashtme dhe zakonisht shumica është rreth 50 vota. Kjo është me të vërtetë mbështetje gjerë, thot Kyçik. Raporti më 25 mars do të dorëzohet për votim në seancë plenare të Parlamentit Europian, ku edhe atje pritet mbështetje madhe. Dokumenti i thekson fushat ku është arritur përparim në Maqedoninë e Veriut, por edhe rajonet ku nevojiten përpjekje plotësuese. Ndërsa në lidhje me marrëdhëniet e mira fëmijësore me Bullgarinë theksohet vlera e tyre për procesin e tërësishëm. Marrëdhëniet e mira fëmijësore janë pjesë e rëndësishme e procesit negocues, pato nuk ka përparim në procesin, nëse Bullgaria dhe Maqedonia e Veriut nuk gjejnë mirëkuptim, por ato nuk duhet të jenë pjesë e kornizës negocuese, ka thënë Kyçik për raportin e tij. Sipas tij, e rëndësishme është tani Shkupi dhe Sofia ta kthejnë besimin e vitit 2017, i cili po humbet. Çështjet historike të shqyrtojnë historianët dhe të vendoset theksi lidhshmërisë ndërmjet dy palëve nga çdo aspekt infrastrukturor, njerëzor, arsimor e të tjerë. Ka gjëra konkrete dhe ato duhet të vazhdojnë, realisht ndodhin punë konkrete dhe vetëm në bazë të rrëfimit pozitiv do të mund të përparohet. Thot kështu raportuesi dhe shton se ajo që mëse shumë t'i pengon janë informatat e deformuara dhe faktet e falsifikuara të ndihmuara nga nacionalistët e dy palëve. Raportuesi e përshëndetja dhe kompromisin arritur për pjesën e raportit i cili ka të bëjë me miratimin e kornizës negociuese dhe mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare. Një herë disa kërkonin të qëndroj sa më shpejt që është e mundur, ndërsa të tjerët kërkonin të qëndroj më një herë. Përfundimisht kompromisi në tekstin final thot sa më shpejt që është e mundur të shmangen vonesat plotësuese.